ね。Прокурор, си, что? А ты его смотришь, прокурор. Пойдем вниз. Я подожду, вас на отцеле, выпал. Я просто не
Vallahi buna mı yemin ya? Ufak. Hayır ver. Lütfen. Keyif alacaksınız. Sıkıntı yok. Keşke mal formu. Alo. Alo. Ne zor? Start, start. Test. Test, test. Okay.
Logaritët e jeti kurët mushës 50 vjeqare, ka vrarë bashkë shokën dhe dritjen e ti dhe në fund ka qëlluar për vdekje edhe detën. Si që mund të shihet ekipet policisë dhe prokurori kujdestarë se bashku me ekipe tjera të forenzikës janë aktualisht në vendin në gjarje të të dhe të në vendin në gjarje të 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 e kësaj familje, pra familje Zuka nga Pozërani, që deri tani ka qenë duke jetuar në Zvicër. Disa prej komshinjëve, prej fëmijëve në fakt këtu në Pozërani, kanë thënë se këta kanë qenë duke qëndruar në Zvicër për disa vjet, pra këto kanë qenë duke jetuar në Zvicër, dhe ka qenë nga të një një qenë, për shka edhe janë mutuar që si ka mund të këndruar dhe të këndruar dhe të këndruar dhe që këtë klipa që shka me dhe fakt në erët në kanë dërguar akuma nga dërgjë gjatës, për shka që janë duke u kritu që të vinë këtu edhe ekipet e mjekësis ligjore për të fotografuar në fakt dhe më pas për të dërguar grupat e tyre për objekcion në institutin e mjekësis ligjore në Prishtinë. Ne aktualisht nuk mund të marrim ndonjë deklaratë zyrtare tani për lajmin qendror nga zyrtarët në si policisë këtu në për rajonin e Gjilanit, që pak në qenë se është në atë rajon, por atë pas prokurori kujdestar që ka marrë për arsye të ndërtuar nga kujdestarët që janë të kontaktuar dëshmitar, me qenë se siç na kanë thënë disa prej dyfarëve policor, katër anëtarë kanë qenë të fituar të katër në shtëpinë e tyre që e kishin botuar në Kosovë, kur edhe kishin kanë ardhur në fakt për vizitë dhe për dëshmime, mirë po njërë të familjarë për të të sojë familje, në ka të në kushte anonimiteti se kërë familjarë se pari ka qëlluar në drejtim të djali për ti, që li ka qenë pjohu dhe në të banë, dhe më pas në alë të ka të nësua që të ikin të shtëpia, mirë po e ka në shtëpia të kërë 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 të kërë
Thank you.